Ndërkohë në orën 17 sot, Partia Demokratike pritet të mbledh Kryesinë dhe më pas në orën 19 Këshillin Kombëtar. Pranë selisë Partisë Demokratike ne kemi kolegen Arestina Skënderi, me cilën do të zhvillojmë një komunikim të drejtë për drejtë. Arestina, të përshëndes, atëherë çfarë pritet të diskutohet sot në këto dy takime? Në fakt, ditën e sotme ka qenë vetë sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Gazmen Bardhi, i cili ka njoftuar pra dhe publikisht për këto dy takime dhe mbledhjet të cilët ditën e sotme demokratët do të mbajnë pra në selin blu. Në fakt, pritet ka pasur pjesë pra zëra nga Partia Demokratike të cilët kanë kërkuar me njëherë pas rezultatit të zgjedhjeve të 25 prillit kërkimin e zotit Basha dhe le të themi pra është pikërisht përballja e parë fizike që do të kenë zoti Fatbart Kadilli, zoti Bujar Nishani, por dhe zoti Indrit Hoxha, të cilët bëjnë pjesë edhe në grupin për PD-n, të cilën tani më kanë kërkuar pra dorëheqjen e zotit Basha dhe me sa duket do ta vijojnë këtë propozim edhe në mbledhjen e antarëve të kryesisë të Partisë Demokratike, aty ku në fakt nga burimet që ne kemi pasur pra na sigurojnë se do të ketë një propozim që zgjedhjet brenda selisë blu të mos mbajnë pra në muajin korrik, atëherë kur mbaron edhe mandati i kryetarit të PD-s, por të mbajnë në muajin qershor. Pra kështu të kemi pra në muajin maj të kemi fushatën elektorale të gjithë personave të cilët duan pra të kandidojnë si kryetar partie, të cilëm deri më tani kemi vetëm zotin Fatbart Kadilli, i cili vlen theksohet se ka nisur dhe fushatën e tij elektorale. Në fakt duhet pritur në rast se do të kemi zëra të tjerë të cilët do të kërkojnë pra apo do të shpalosin kandidaturën për kryetar partie. Ndërkohë, përpara nisjes së mbledhjes kryesisë ka patur dhe një reagim nga ish sekretari përgjithshëm, njerësh antari Këshillit Kombëtar, zoti Arben Ristani. Si e sheh ai situatën në Partinë Demokratike? Cili është qëndrimi i tij? Në fakt, po, Arlind ka pasur një publikim në rrjetet e tij sociale ku në fakt i bën një pasqyrim, le të themi, të gjitha humbjeve të cilët Partia Demokratike ka pasur, ku vë përgjegjës pra kryetarin zotit Lulzim Basha pra për gjithë këto humbje dhe vlen theksojnë se gjatë gjithë këtyre viteve demokratët pra mbështetësit nuk kanë pasur një ditë ku të buzëqeshin e ka përshkruar ai, por në fakt zoti Ristani ka theksuar se provojën të cilën demokratët nuk e kanë është pikërisht ajo brenda partisë. Pra të kenë zgjedhje dhe pra të kenë risi brenda partisë, të kenë kryetar të cilët marrin përgjegjësi dhe japin dorëheqje. Ka qenë pra pikërisht ky mesazh që zoti Ristani ka përcjell dhe zoti Ristani është pjesë e grupit për PD-n në konferencën e parë që ata kanë pasur, pra ai ka pasur një problem shëndetësor dhe kjo ka qenë arsyeja pse nuk ka qenë fizikisht, por gjithashtu edhe zoti Ristani është person i cili pra kërkon tani më që zoti Lulzim Basha të mbajë përgjegjësinë për rezultatin e zgjedhjeve, jo vetëm të këtyre zgjedhjeve, por edhe të mëparshme. Partia Demokratike pra nuk ka pasur kryesim. Me qartë, mirë, të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Ishim me Arestina Skënderin në selinë e Partisë Demokratike.